Trashëgimia kulturore ka dalë zyrtarisht në ankand. Ministri i Turizmit, Kulturës, Rinisë dhe Sporteve, Visar Zhiti, ka firmosur urdhëresën ku përcaktohen kriteret të reja për dhënien me qira të monumenteve të kulturës. Sipas këtij urdhri të publikuar në numrin e kësaj të premte në shqiptarja.com, i votuar në fletoren zyrtare më 3 maj, afati lidhjes së kontratës së qiras për rjedhëzimin e monumentit përcaktohet ras pas rasti nga Këshilli Kombëtar i Restaurimit, për sipërfaqen mbi 200 deri në 500 metër katror. Afati i dhënies me qira do të jetë deri në 10 vjet, ndërsa për sipërfaqen mbi 500 metër katror është deri në 20 vjet. Dy pika të kësaj urdhëresi janë kontestuar nga arkitekti Artan Shkreli, një prej anëtarëve të forumit për mbrojtjen e monumenteve. Për shqiptarja.com, Shkreli theksoi se kjo urdhëresi hap rrugë ndërtimeve në ambientet e kalave dhe monumenteve të tjera të kulturës, si dhe abuzimeve për të përfituar sa më shumë. Në një pikë të urdhëresës, theksohet se të ardhurat që krijohen nga dhënia me qira e monumenteve të kulturës ndahen 10% buxheti i shtetit dhe 90% institucionit që kanë administrim objektin. Po ashtu parashikohet që për investimet e kryera, nga 5 milion deri në 15 milion lek, qira marrëse do të përfitojnë zbritje 15%. Në këtë rast nuk përcaktohet se cili do të jetë lloji investimit, nëse do të jetë ndërtim apo një lloj tjetër. Specialistë monumenteve i mëshojnë fort kësaj pike pas ndërtimet në këto monumente sipas tyre do të shfrytëzonin dhe të krijonin dëme të pakthyeshme në këtë pasuri kombëtare. Një nga arsyet pse Instituti i Monumenteve të Kulturës do të jap monumentet me qira është mungesa e fondeve të mirëmbajtjes objekteve të trashëgimisë kulturore në Shqipëri.